Ministria e Shëndetësisë e Republikës e Macedonis shpalli listën e mjekve më të sukses shëm gjetë muajt shkurt. në klubin top 100 nga 100 mjekët më të sukses që punojnë në spitalet qëtetrore vetëm 6 janë shqiptar. Në shumë qytetit e Macedonis ku shqiptarët janë në numër të konsiderueshëm në këtë top list nuk kas një mjek shqiptar. Nga spitali klinikit e tovës nga 5 mjekët e ranguar, 3 janë Macedonas dhe vetëm 2 shqiptar. Si Ministrisë për Shëndetësi, në dhe tof më mirë për muajnë shkurtjen Roza Filipovic, Aleksandar Kocevski, Antigona Treneska, Meral Regepi dhe Nedjet Asani. Për ndryshe kjo të plis shpande qdo muaj nga në Ministrisë e Shëndecis, mjekët në këtë list përveç mirë të ndryshme, marim plus edhe një rok në vlerë prej 30.000 denarve, si dhe fitojnë të drejten për aktivitete plocuese në institucionin ku ata punojnë. Sa për ilustrim, në këtë list nuk figuron as një mjek shqiptar nga Struga, Dibra, kurse nga klinika e shkupit, vetëm dy mjek specialist, Arbe Taravari në neurologi dhe Suat Abdiu në klinikën e urologjis në Shkup. Në dhjeqën e par nuk është përfshiras një mjek specialist shqiptar. Alarmi për anashkalimin e mjekve shqiptar është bërë nga mjek specialist të punsuar në klinikën e Shkupit dhe Tetovës, të cilët kanë shprejur ke qardje për diskriminimin e til nga dikasteri shëndecis. Në listën e përgjithshme, top 100 mjekët më të mirë ka një përfajcim simbolik të specialistve shqiptar që janë pjese klinikave dhe enteve shëndecore në Macedoni. Rangimi mjekve nga Ministria e që nga fillimi hasi në kundërshtim nga na e disa shoqatave të mjekve, kurse Ministria për shëndecim e këtë projekt dëshiron të stimuloj mjekët të punojnë më shumë në favor të pacientëve të tyre. Të gjithë mjekët e shpalur më të mirë dhe me punën e tyre të kryer efektive, shpërblehen me nga 500 euro dhe janë pjesë e klubit 100 mjekët më të mirë. Në 10 qënë më të mirë janë specialist nga klinikat universitare të shkupit, spitali i shtipit e tjerë.